Në kushtet e kolapsit të gjykatës së lartë, Këshilli i Lartë Gjyqësor në mbledhjen e të martës ka gjetur një zgjidhje provizore, duke vendosur të operojë me caktimin e gjyqtarëve nga gjykata më të ulta në gjykatën e lartë për çështje të caktuara gjyqësore që kanë të bëjnë vetëm me ekstradimet. Propozimi u miratua unanimisht nga anëtarët e Këshillit të Lartë Gjyqësor, ndërkohë që trupa gjyqësore që do të zgjidhet me short do të përbëhen nga anëtarë që plotësojnë dy kushte, e para të kenë kaluar vettingun dhe e dyta të kenë 13 vite eksperiencë. Pak muaj më parë ishte misioni i Bashkimit Evropian në vendin tonë Euralius, që për të tejkaluar fazën emergjente propozoi plotësimin e vakancave në gjykatën e lartë me një skem provizore, duke caktuar anëtar të përkohshëm. Në një propozim të tillë, presidenti Ilir Meta e kundërshtoi hapur duke kërkuar pak javë më parë KLG-s informacion. Por sipas burimeve nga KLG, zgjidhja e përkohshme që u miratua këtë të martë nuk është e njëjtë me atë që propozoi Euralius, pasi misioni i BE-s kërkonte që gjyqtarët të funksiononin për një periudhë 6 muajore dhe jo sikurse u miratua, vetëm për çështjet e ekstradimeve. Report TV ka zbardhur disa nga emrat e juristëve të cilët kanë kandiduar pranë Këshillit të Lartë Gjyqësor për të bërë gjyqtarë të lartë. Pas garës së çelur më 9 korrik 2019, e cila mbyllët të mërkurën, mes kandidatëve rezultojnë Due Pietra, Jordan Daci, Alma Loci, Lindita Troja, Jetmira Ragami dhe Ergys Misha. Me mbarimin e afatit, KLG pritet të bëjë renditjen e më të vlerësuarve dhe më pas të emërojë emrat e parë në gjykatën e lartë duke sjellë edhe zhbllokimin e këtij ngërçi.